konsumohet edhe në darkë dhe në mëngjes dhe në drekë ndoshta, por gjithmonë e kombinuar me proteinë, e shoqëruar me proteinë. Pra në qoftë se do konsumosh diathë. Jo me karbohidrat? Jo. Për shembull makarona, makarona me diathë, jo. Si mund të hajmë makaronat pa diathë, kaç ka vënë? Mirë, gjithsesi ne flasim, shihet janë të ndryshme, ne flasim për atë çka. Flasim për të bërë përzgjedhjen më të mirë të mundshme, pra për të përfituar më shumë, sepse në qoftë se ne ushqemi, ne nuk ushqemi thjesht për të mbushur stomakun, por ushqemi për të marrë vlera nga këto ushqime që ne konsumojmë. Dhe një kombinim i ushqimeve në mënyrë më perfekte do ishte gjëja më e mirë në organizëm për të ndodhur. Në fakt në organizëm dhe alkooli që është shumë i dëmshëm, në fakt këshillohet me proteinën të konsumohet vetëm një gotë verë, pra kur themi me proteinën të ishte shumë e mirë me mishin të shoqërohej një gotë verë, por jo më tepër, 1 gram alkool përmban rreth 7 kalori, pra një teke alkool, një teke raki përmban rreth 350-400 kalori, gjë që është dëmshme për organizmin. Çon shtim peshë, çon shtimin e sheqerit, pasi ka dhe sheqera të tepërt, gjë që është e dëmshme për organizmin, pa llogaritur atë që ndikon mjaft keq në qelizat e trurit, ku bën ngordhjen e qelizave të trurit. Nëse të shkonim pak tek prodhimet e detit, me që jemi në stinën e verës dhe duket sikur duke qenë pranë detit edhe shijojmë më shumë se diçka. Kur folëm për proteinat, po. Dhe tham që nuk duhen gatruar me karbohidratet, një përjashtim në këtë kategori të proteinave përbëjnë peshku, po. Që disa po përmonte, dhe mishi pulës, mishi gjelidetit dhe mishi shpëndve. Po. Pa lëkur, mund të konsumohen, pra mund të bëhet ky kombinim. Pra në qoftë se duam të konsumojmë një makaron me mish, le të zgjedhim mishin e pulës, i cili është neutral, pra nuk krijon mjedis acid në organizëm, por krijon një mjedis gjysmë acid, gjysmë alkalin, dhe mund të kombinohet, mund të konsumohet pa frikë ndoshta në këtë kombinim ushqimar. Ose për patatën do thoja që e shoqëruar me mish pule, jemi okay, në rregull. Mirë. Me mish pule mund ta hane. Pra një pule pjekur me patate. Pule pjekur me patate. Kombinimi i peshkut apo prodhimeve të detit duhen ngrënë dhe konsumuar me perime, ashtu me perime është shumë e mirë. Pa karbohidrate për shumë spagjeti duhet jemi të kujdesshëm. Risotto me frutë të detit. Gjithmonë duhet jemi të kujdesshëm. Jo, absolutisht që duhet bërë, sepse e thash dhe më përpara që këto proteina të marra nga peshku, nga mishi pulës, nga mishi i gjelidetit apo mishi i shpendëve, mund të jetë një kombinim shumë i mirë. Pra peshku mund të kombinohet me spagetin, me risoton, kemi një kombinim shumë të mirë në këtë produkt. Pa. Nëse do të merrim 24 orëshin, cilat janë ato orare që trupi funksionon ndryshe, organizmi ndryshe, në një orar caktuar dhe në një tjetër ndryshe. Shumë shpesh në ndodhë që të anashkalojmë të gjitha vaktet, ose konsumojmë një vakt darke shumë të fuqishëm, konsumojmë një vakt mëngjesi të pakët ose fare, e anashkalojmë duke konsumuar pas taj një vakt dreke, ndoshtë disi më të rëndë. Anglezët ja din mirë mëngjesit. Anglezët ka një mëngjes që të frikshëm. Ka një mëngjes proteinit, por që nuk do thoja që janë... Ndoshta destina e ftohtë, klima e ftohtë që është tek anglezët, ndoshta krijon një midis edhe grupi i gjakut, për si pjesa më e madhe e anglezëve përbëjnë grupin i gjakut 0, një grup proteinik, mish ngrënës, dhe proteina që marrin nga këto produkte, ato arrin t'i konsumojnë mjaft mirë, por nuk bëjnë edhe ato përzierjen e kombinimin e gabuar të ushqimar. Do thoja që ekzistojnë 12 meridian kohor në organizmin tonë. 12 meridian kohor që ka një periudhë 2 orëshe ndërmjet njëra tjetrës. Ç'është meridiani kohor? Është koha në të cilën çdo organ, të paktën i sistemit tretës, fillon dhe funksionon për të përgatitur organizmin për një ditë më mbrapa. Do thoja që në 3 deri në 5 të mëngjesit trupi fillon 3 me 5 të mëngjesit. Janë të 24 orë, por do merrja ndoshta një vakt. E fillojmë me 3 deri në 5 mëngjesit. Kemi një oksigjenim të mushkërive dhe dalin jashtë të mbetjeve metabolike në organizëm pra nga vakti i darkës. Në orën 5 deri në 7 kemi zorën e trashë. Zorën e trashë në këtë periudhë ka nevojë për një pastrim të saj, ndaj këshillohet shumë mirë
konsumimi një gotë uji, e cili do bënte një pastrim total të zorës së trash. Fatikisht të gjithë janë lëgjuar në palmarat 3 dhe 5. Por në qoftë se do fillojmë një gotë ujë në mëngjes, do ishte shumë e mirë pasi bën pastrimin e zorës së trash për ta përgatitur për orët më vonë. Në orën 7 deri në 9, stomaku është në fazën e tij më të plotë dhe më të mirë. Pra energjitë për gjithë ditën janë marrë, ndaj këshillohet që të konsumohet vakti i mëngjesit pasi është një vakt shumë i rëndësishëm. Stomaku në këtë moment është bosh, është i përgatitur për të filluar gjithë ditën. Pak mysli me kos frutash unë, mirë janë rregull, ëh? Me mysli me kos frutash, pse jo të fusësh ndoshta edhe në një frut brënde, do ishte shumë e mirë. Më pas në orën 9 deri 11, pankreasi kryen realizon punën e tij, duke bërë mjaft mirë tretjen. Fermentet vazhdojnë në pankreas, duke bërë mjaft mirë dhe duke marrë energjinë e duhur për gjatë gjithë ditës. Në orën 11 deri në 13, pra në orën 11 deri në 1 të drekës, zemra fillon të funksionojë në mënyrë më perfekte. Ka marrë të gjitha lëndët ushqimore të duhura nga ushqimi që ne kemi konsumuar gjatë ditës dhe bëhet një qarkullim i lipideve dhe i yndyrës, pra merr të gjithë lipidet e nevojshme që i duhen zemrës për të funksionuar më mirë qarkullimi i gjakut. Në këtë orar, me që jemi midis dy vakteve, nëse mund t'i quajmë, çfarë mund të konsumojmë? Në këtë orar do një crackers do ishte shumë mirë, një crackers ose një frut do ishte shumë e mirë. Një grush me fruta thata, pse jo, do ishte i mrekullueshëm për të konsumuar. Për të pritur kështu vaktin e drekës. Në orën 13 deri në 15, zora holl ka funksionin e saj, bën tretin e plot të gjithë ushqimit që ne kemi konsumuar gjatë gjithë drekës. Shiko. Më pas në orën 15 deri në 17, fshikza e urinës ka përgatitur, ka marrë të gjitha mbetjet metabolike duke i kaluar në zonë të caktuar për të nxjerrë jashtë, pra për të bërë përsëri një pastrim të organizmit nga gjithë ushqimi që ne kemi marrë gjatë vaktit të mëngjesit dhe vaktit së drekës. Në orën 17 deri në 19, veshkat fillojnë të filtrojnë gjakun. Është një moment shumë i mirë ku bëhet përzgjedhja për të mbajtur bëhet përzgjedhja elementeve të duhura ushqimor dhe nxjerrja për jashtë elementeve të dëmshme, duke bërë një balancim të mjedisit në organizëm. Më pas në orën 19 deri në 21, lëndët ushqimore qarkullojnë në kapilar, përsëri duke bërë një ushqim të mirë të organizmit, duke kaluar dhe në përqelizat dhe duke e furnizuar atë me energjinë e duhur dhe të nevojshme. Në orën 21 deri në 23 është një kohë kur funksionon në mënyrën më të mirë sistemi endokrin dhe krijohen elektrolitet dhe fermentet e duhura për organizmin. Në orën 21-23 dhe më thënë ora 11, dhe në ora 1 të natës, trupi fshikzat tëmthit është ajo që fillon të funksionojnë. Në fakt, në këtë moment, truri është në ka marrë të gjithë energjinë e duhur, por është në një relax total në këtë moment. Gjithashtu procedohet dhe me kolesterolin. Bëhet një punë e shkëlqyer për kolesterolin. Më pas është thash ai orari 1-3, i cili mëlçia pastron gjakun dhe çliron të gjitha mbeturina duke i nxjerrë për jashtë. Kjo është 24 orësh si meridian çdo organ, le të themi, ka atë orarin. Pra do thoja që pse janë të rëndësishme që të konsumohen 4 deri në 6 vakte? Është shumë e rëndësishme pasi në çdo orë ekziston ky meridian kohor i cili vën në punë të gjitha organet. Pra, siç pam, filloi pankreasi, mëlçia, zemra, mushkërit, oksigjenimi i tyre, gjithashtu stomaku, zorët e holla, zorët e trasha. Pra, është në fakt vetë trupi, organizmi është një do thoja një kompjuter i programuar në mënyrën më perfekte të mundshme, i cili bën kalimin e të gjitha produkteve apo energjive që ne marrim gjatë ushqimit, i bën i përpunon dhe i kthen në mënyrën më të mirë të mundshme duke i marrë në energji pozitive për njeriu. Një ushqyerje e drejtë, një ushqyerje e saktë, duke mos anashkaluar këto vakte, nuk na krijon, nuk na bën të kemi ankth, të jemi nervoz, të kemi probleme me stresin, të kemi kërcitën e zorëve, të kemi një probleme, sepse në momentin kur ne konsumojmë një vakt të plot, shumë të rënd, pra në qëse nuk kemi konsumuar mëngjesin dhe drekën, dhe konsumojmë një darkë të rënd, nga ora 5-6 mës dite, ham pa fund sa për 3 vaktet, në fakt kemi bërë një gjë shumë të gabuar, pasi që të gjitha organet kanë qënë në një relax, në një pushim, në një gjëndë e tensioni, ndoshtë sepse pristin që ti shkonte ushqimi dur të shkonte në çdo organ. Dhe kjo është arsyeja pse pastaj në vakt kur ne konsumojmë një vakt të plot, atëherë e gjithë ushqimi që ne kemi marr nuk arrin të tretet plotësisht, por kthehet direkt në yndyrë dhe në dhjam. Kemi probleme me kolesterolin e lartë dhe probleme të tjera që
Po. Pra, vaktet dhe midis vaktet, nëse mund t'i quajmë këto, midis vaktet janë shumë të rëndësishme për të mbajtur gjatë gjithë kohës çdo organ të aparatit tretës veçanërisht, sepse këto janë ato më të rëndësishme që kanë të bëjnë me gjithsesi, kjo vlen nila për të gjithë grup moshat apo se thua kemi edhe këtu ndarje, kuptohet. Konsumimi edhe tek fëmijët e vegjël janë midis vaktet, janë shumë vakte madje. Për këtë këshillohet gjithmonë që të konsumohen 4 deri në 6 vakte. Ishte 3 vakte, një ishin 3 vakte më gjithë të drejtë darka, u futën 2 vakte të ndërmjetme, pse jo të futesh 3. Dhe është shumë e rëndësishme që koha ndërmjet vakteve të jetë disi më e shkurtër. Pra, kur themi deri në 6 vakte, 24 orëshin e dajmë rreth 4 orë. Kjo do të na bëjë të hajmë më pak dhe më shpesh? Më pak dhe më shpesh. Kjo është ajo që themi që... Dhe ndërkohë, gjatë gjithë saj kohe, marim edhe produktet e nevojshme dhe ushqimet e shumë rëndësishme, shumë rëndësishme është që të konsumohen ushqimet e duhura në kohën e duhur. E thashtë dhe më përpara, dhe theksohet dhe më përpara, është shumë rëndësishme të dim që përse ushqemi. Ne nuk ushqemi për të ndjerë të ngopur, për të mbushur barkun, por ushqemi për të marrë më të mirën e mundshme nga ushqimi. Pra për të marrë vitaminat, mineralet, kriprat, karbohidratet dhe yndyrnat që i nevojitet në organizmit. Thashtë që ekziston një orë, një meridian kohor, ku zemra merrte lipidet, pra merrte yndyrnat nga gjitha produktet që ne kishim konsumuar, për të bërë një qarkullim sa më të mirë të gjakut. Sepse ka nevojë vetë organizmi për të bërë një qarkullim të mirë të gjakut, ka nevojë për yndyrë. Ndaj edhe kjo është momenti kur trupi merr yndyrën. Ka momente të tjera kur trupi merr proteinën e duhur për të zhvilluar në mënyrën më të mirë të mundur zhvillimin e qelizave. Gjithashtu për karbohidratet, për vitaminat dhe mineralet, të cilat e dim shumë mirë janë paraprirëse të shumë sëmundjeve, antioksidantët që janë shumë të rëndësishëm për organizmin për të paraprirë kancerëve të ndryshme apo sëmundjeve të tjera kronike, të cilat janë të dëmshme, ulçerat apo problematika tjera. Mirë, çdo javë ne mundohemi në takime me Anila Kalleshin të japim tek ju të dashur miq informacione dhe veçanërisht pse jo t'ju vinë në ndihmë dhe të edukojmë, edhe të gjithë ata që na ndjekin për sa i përket mënyrës se si duhet të ushqehemi për të patur atë organizmin që të gjithë e ëndërrojmë dhe të kemi një jetë gjatësi, por sigurisht edhe linjat për cilat vuajmë të gjithë të kohët e fundit. Do thoja që më rëndësishme në fakt, kur ne bëjmë... është mirë ushqyerja, pikërisht. Pa tjetër, sepse. Për një gjatësi, për larkë sëmundjeve, larkë problemeve të tjera shëndetësore, që sot tashmë ndihen goxharë rënd në shëqërin tonë. Po, dhe problematikat nga më të ndryshmet, përsa i përket shfaqjes së sëmundjeve të cilat her pas here kthehen edhe në dramë për jetën e një njeriu. Anila, unë të falenderoj, takohemi javën e ardhshme. Ju falenderoj. 19:10, keni kujdes, është ai momenti i zemrës. Mirë, ju lënë në shoqërinë e rubrikës Foto Çudi.